jemi më të fuqishme. Në kuadrë të të tori deputete, mjek dhe përfajsuese të lidhjes demokratike të gruas të mbledhura në rrugën e shpresës e fokusuan fjallën e tyre në temën e ndjeshme të kanserit të gjirit duke u bërë thirje sensibilizuese të gjitha grave dhe zonjave të bëjnë kontrole e mamografi për të diagnostikuar në kokë të sëmundje. 365 dit në vit duhet të sensibilizojmë. Pse? sepse para ndalimi është fjalla kyç për këtë së mundje. Bëni mamografin të dashur e zonja, një mamografi shpoton jetë. Kjo tem dominoj edhe fjalimin e përnaqëm të kryetarit të Partisë demokratike sa liberisha, i cili akuzoj qeverin se nuk ka treguar në bështetje për gratë e vajza që luftojnë në këtë sëmundje, sepse për shkak të korupcionit në shëndetësi, mungojnë aparatura dhe ilacet për të kuruar kancerin e gjirit të tori rozë nuk eksiston për zonjat e pushtetit dhe zotrit e pushtetit. Nuk mund të flasë Linda Rama, sepse Edi Burisaj i e për që kapin grua së kushuririt Vilma Nushit, e cila merë pa shqiptarve, për 500.000, 600.000, që ka që nuk ka bërë mungojnë aparaturat kryesore të mjekimit të kësaj smundje, mungojnë ilacet e mjekimit sepse gratë e pushtetit, vjedhin fondet. Ndërsa bëri thirja për të vjuar betejën dheri në krimin e një qeverie teknike, lideri opozitës deklaroj se partia demokratike do të mbështes me hapa konkret, vajza dhe gratë për të fituar luftën në këtë sëmundje. Partia demokratike ka një program, garanton me këtë rast, dhe pistimi masiv, falas, përdorimit e gjitha metodave, në të avancuara për diagnozat më të hershme të kësaj smundje do vendosen në të katër anë të vendit. Kreu Demokrat në pjulli fjallën e ti duke bërthirje për të protestuar para bashkisë të tiranës, te inë të norën një mëzjet, duke para lejmëruar krye bashkjakun e rion veliaj, se nuk do të mund të shpëtoj revoltës qytetare. Nora një mëzjet, të gjithë tek bashkia, kunder krye hajtutit, e rion, mos me ndo do shpëtosh, as në botë, nuk ka duman, nuk ka edvin, nuk ka zaman, që të shpëtën ty nga populli revolturit i ransë.